për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Bëhuni gati, më 27 maj kalon pran tokës asteroidi më i madh deri më sot. Më 27 maj pritet që pran tokës të kalojë një asteroid i madh, potencialisht i rrezikshëm. Asteroidi 7335 1989 JA, rreth 1.8 km në diametër, do të kalojë në një distancë relativisht të afërt me Tokën në 27 maj. Sipas mediave të huaja, 1989 JA është asteroidi më i madh deri më sot që i afrohet planetit tonë, më shumë se dy fishi madhësisë ndërtesës më të lartë në botë, qiellgërvishtëses Burj Khalifa në Dubai. Ai u zbulua në vitin 1989 dhe është një nga 2265 shkëmbind hapsinor që Agjencia Hapsinore e SBA-s, NASA, i konsideron asteroide potencialisht të rrezikshme. Asteroidi do të bëj kalimin e tij më të afërt nga Toka në fund të majit dhe nuk do të afrohet deri në vitin 2914. Kalimi i tij do të jetë një mundësi e mirë për vëzhgim nga astronomët, profesionistët dhe amatorët. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.